Me çfarë deri do të duk jep një çep duke kolaudimi makinave të vjetra. Mbrapa bën kontroll, pse nuk vlen kjo për makinat e reja? Po pse duhet patjetër të ketë një histori veçantë? Po retro ska, po dora mos dushim marr masat përpara. Për t'i dhënë përgjigje pyetjeve që kanë jo vetëm koleksionistët e makinave të epokës, por edhe ata që një ditë mund të kenë interes për këto mjete, ne kemi takuar mentorin e Retropikal, zotin Blendi Gonxhi. Kjo fillës nuk ka qenë lehtë. Është fjala për të lejuar dhe për të zyrtarizuar, për të naturalizuar që një grup makinash çarkullojnë pa taksë. Dhe kjo gjë në çdo vend ka debate në fillim. Ne donim në radhë parë njëherë që projektet na sillte lindja e retros. Ne të kishim të drejtën të kishim programin tonë mjeteve historike. Nëse ne do të vinim të gjitha kërkesat që në fillim, mund mos merrni fare as programin retro. Është e lejuar që mjete me një histori të veçantë, me një personazh të veçantë që lidhet me mjetin, me një ngjarje historike të veçantë që ky mjet ka qenë pjesë e. Është një komision i cili bën në aplikim online e nxjerr nga rregulli dhe përcakton që këto mjetet mund të regjistrohen. Pra është gjithmonë një mundësi që një mjet që ka një histori të veçantë ne mos ta humbim. E gjitha kjo që sapo dëgjuat nuk është e shkruar në asnjë rreshtë rregullore së Retropikal. Rregulli i pashkruar i Retropikal është vetëm një dhe i vetëm. Nëse ti ke qef një makinë, duhet të pyesësh Blendin, i pëlqen Blendit, si pëlqen Blendit makina, pastaj mund ta blesh ti. Pse duhet patjetër të ketë një histori veçantë? Shumë unë nuk kam mundësi të marr një mjet që ka një histori veçantë, kam mundësi të marr një mjet që është naftë, është në Gjermani, Angli, Holland, është mjet historik, vjen këtu në Shqipëri, nuk quhet mjet historik. Ke drejtë që në parim duket sikur është duke u bërë diçka e parregull, por ne nuk do donim të japim dyert në Shqipëri për importe të mjeteve të vjetra me naftë, sepse kemi problematik shumë teksuar në ato vende që përmendni. Mjetet e reja kur regjistrohen janë me nivele shumë larta kriteresh mjedisore dhe flotat e tyre vendase janë me nivele shumë të larta respektimi kriteresh mjedisore, nuk janë realitetet barabarta, nuk është konteksti i barabartë. Pra, një mjet nafte që sipas zotit Gonxhia është në shijet e tia, ajo automatikisht konsiderohet retro dhe merr statusin e tillë. Cili është agri për të bërë të tilla manovra? Përderisa mjeti nuk futet as pak në kolaudim, ku mes shumë parametrave matet edhe ndotja nga nafta. Dhe më interesantja, si arrin Komisioni i Retropikal që të vërtetoj që një mjet është ndotës ose jo. Tani le të bëhemi konkret. Le të marrim ligjin gjerman për makinat e epokës. Në të thuhet specifikisht se në zonat të mbrojtura mjedisore mund të hynë mjetet me shenjën e gjelbër, pra me ndotje minimale. Të përjashtuara nga ky rregull janë vetëm mjetet me targa H, pra historike, që janë të barazvlefshmet e retrove tona. Pra në një vend ku ligjet janë konsoliduar prej kohësh, ka përjashtime për këtë kategori mjetesh, ndërkohë që Shqipëria e Blendi Gonxhës bën rregullore gjoja në zbatim të direktivave të BE-s. Ka vënë në Itali që ti mund të futesh brenda qyteteve historike me mjete të vjetra, por nuk mund të futesh me mjete të reja. Që do të thotë, ai mjet i vjetër ndot më shumë sa ai mjet i ri, por lejohet të futet në qytet për shkak të vlerave historike që ka. Vjen në Shqipëri, nuk është kelista. Ne dhe ne e bëjmë të gjithë mjetet tona historike janë kudo të lejuara, biletë cirkulojnë pa taksa, edhe pa kolaudim. Po, pa kolaudim. Sepse në Retropikal, sa do të vjetër ta ketë mjetin, koleksionisti nuk ka nevojë ta dërgojë për kontroll teknik. Ky nuk është thjesht një absurditet që vjen nga kapriçët e dikujt, por është një shkelje e ligjit që nga zoti Gonxhia justifikohet kështu. Nëse ne do fusim sot një mjet historik në troshitë të Satanëve në qendrat tona, në makinerinë tona, se do ta fyenim. Troshicat, me sa kuptova nga gjuhë shqipe, është me sit miellin. Është më mirë të shkundë të kolodimit dhe të ngelim, mos dalin çakullim makina, se po doli makina pa kolodim në rrugë, i bi që ti do marrësh në qafë edhe këtë person që ka makinë vjetër, dhe këmsohen që s'ka për borxh që ky të shkojë ti bëj aksident me makinë vjetër. Makina vjetër, nëse makina e rregullohen një herë, makina vjetër rregullohen dy herë me shumë kujdes. Dhe do të jetë kontroll rigoros për makinat e vjetra. Ky komision i verifikimit që është bërë e ka në përgjegjësinë e vet të jep një certifikat 4 vjeçare, ta rinovon nëse mjeti është përsëri në gjendje të mirë, merret një dokument nga servisi. Pra, merren disa garanci që mjeti është kontrolluar dhe është në gjendje të ecit dhe prandaj merret certifikat. Nuk e fut dot në qendër kolaudimi. Disa prej tyre nuk i nxash gropa se janë të vogla. Pra, disa prej tyre po ti fusim atje do t'i dëmtonim. Pra, ti me këtë gjë që shmang e shtyn drejt vdekjes makinën. Ti si shtet duhet të kontrollosh. Sipas ligjit, ligji thotë nuk duhet asnjë mjet dali pa kolaudim. Kaq, zbato ligjet dhe mbyll diskutimin. Por ka diçka po aq serioze në këtë diskutim, sepse me përjashtimin e makinave retro nga kolaudimi, keni të bëjmë një shkelje ligjore. Për ta kuptuar, shikoni pak çfarë thot rregulloria retro neni 27.4, sipas të cilës i jepet prioritet respektimit të rregullave të qarkullimit rrugor. Ndërkohë në faqen zyrtare të Retropikal, pika 11, mjeti retro përjashtohet nga taksa vjetore dhe kontrolli teknik i mjetit. Pra, nga kolaudimi. Por në nenin 79 të Kodit Rrugor të Republikës së Shqipërisë, pika 3, specifikohet se të gjitha mjetet që hyjnë në territorin e Republikës së Shqipërisë
janë të detyruara të kalojnë kontrollin teknik. Madje, në pikën 10 të këtij neni, thuhet se cilidoj që qarkullon me një mjet që nuk është kryer kontrolli teknik, ndëshkohet me gjob. Këtu, jemi në kontradikt mes një rregulloreje të brendshme të retropikal dhe kodit rrugor. Ka edhe një tjetër nonsens që vjen për mjetet historike dhe që është botuar në kodin rrugor të Republikës së Shqipërisë. Neni 60.2 thot që mjetet e vjetra të dala nga përdorimi mund të përdoren si objekte muzeale, ndërkohë në pikën 3, më poshtë thuhet që këto mjete pas 6 muesh kur plotësojnë normat në fuqi të qarkullimit rrugor, mund të regjistrohen në regjistrin e mjeteve të DPSHTR. Për ta thjeshtuar, e bëre makinën lokal për ca kohë dhe më pas tu mbush mendja që ta rikthesh makinë. Këto rregulla vetëm Zoti Gonxha e di ku i gjen, apo më mirë i shpik. Tash u kriju retrom se mora nuk e di ç'është vetë, realisht nuk e kuptoj ç'është. Ky thotë është një regjistër kombëtar historik që normalisht duhet merret Ministria e Kulturës me historinë. DPSHTR-ja është thjesht një drejtori që merret me inspektimin e mjeteve, të bëj target, të bëj kolodinë në makinë dhe të cit. Historia i përket tjetër kujt? Fjalë historia duhet ta bëj ai që e dashon historinë, jo ai që nuk e di ç'është dhe është thjesht për numër. Unë nuk pranoj këtë lloj diktature. Dhe për të kuptuar absurditetet e retropikal, le të shohim se çfarë shkruhet në nenin 27.5. Antari i retro nuk duhet të ketë qëndrime apo veprime që janë në kundërshtim me interesat dhe qëllimin e funksionimit të retro, apo që cënojnë imazhin e saj në publik. Si mund të lëvizi sot një makinë e vjetër në Shqipëri? Vetmja mënyrë është të futesh në rresht të Blendi Gonxha. I cili, si një komandant ushtrie, kalon në një absurditet tjetër. Atë të detyrimit për të shkuar në aktivitetet të retros. Për ta kuptuar më mirë këtë, shikoni pak nenin 27.2 të retropikal. Mungesa e pjesëmarrjes së antarëve në më shumë se gjysmë e aktiviteteve të organizuara përgjatë një viti kalendarik, përbën shkak për sankcione që arrin deri në përjashtim. Diktaturë! Këtë më mirë e di Zoti Gonxha, i cili mes shumë problemeve të krijuara me DPSHTR, duhet të ndërhynte edhe në pasionin e koleksionistëve me një strukturë që asnjë prej tyre nuk e di se çfarë synimi real ka. Kam refuzuar të jem pjesë e retros. Më mirë ato makina, kur ti vikoa, mos sot nesër do jetë dikush tjetër që do të kuptojë, edhe ndoshta do bëhet diçka si gjithë bota.